bolno me Shqipërinë që duan vetëm ata, një grusht politikanësh, oligarkësh dhe kriminelësh. Koha është tani për Shqipërinë e gjithë shqiptarëve. Të përfitojnë të gjithë nga pasuritë tona publike. Të ndihen të gjithë Zot në shtëpinë e tyre. Të kenë të gjithë shqiptarët mundësi për mirëqenie. Të gëzojnë të gjithë shqiptarët vendin tonë të mrekullueshëm. Sa më parë të fillojmë të bëjmë këto përpjekje realitet, aq më mirë është për njerëzit. Sa më parë të largojmë Edi Ramën, aq më pak kosto e aq më mirë do të jetë për të ardhmen e vendit. Ndaj ju ftoj sonte, të dashur bashkëqytetarë, të bashkohemi si asnjëherë me njëri tjetrin nesër në orën 19 në protestën kombëtare në Tiranë. Bashkimi, pjesëmarrja dhe vendosmëria juaj është forca e pandalshme për çlirimin e Shqipërisë nga regjimi kriminal-autoritar që ka marrë peng vendin dhe fatet tuaja. Bashkimi, pjesëmarrja dhe vendosmëria për ta çuar këtë betejë drejt fitores sigurt është investimi më krenar për fëmijët tuaj, për të ardhmen e tyre dhe të çdo shqiptari. Të rinj e të reja, student dhe profesionist, pedagog, artist, intelektual, mjek, infermier dhe mësues, sipërmarrës të ndershëm dhe fermer, pensionist dhe të papun, familjar, prindër dhe bi e bia të shqiptarëve, mirë se vini nesër në bashkimin popullor dhe qytetar në orën 19 në Tiranë. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë.